E që tash jena gati. Bravo, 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 Bendi, Rema, Santiona, Robi. Patrisi, Roberti, Poli, gjëna që së babuka sonte është, Bakallin e kemi sonte me bendin e Robi Plaket ku don vet, Ardian Bakalli, Gjakovar edhe kjo, a? Shgjët. A, va, va, va. Gjëna që s'kam vica me Emision për Gjakovar emision, sonte. A, po, emision për emision pa Artista, Gjakovar. kur. artista. Bravo, gjëna që s'e kom naj vic për Gjakovar. Gjakovar! Uh, edhe sonte me Robi Plaket ku don vet në Klan Kosova. Çdo të premte pra në orën 10, edhe mos harroni me bo subscribe faqen tonë, çdo të majtën në Facebook edhe në YouTube. Robi Plaket ku don vet. Luxor Hoteli Edhe atje te tuneli kur të nisemi, si të fillon xhingli i Robi Plaket ku don vet, do me thonë si të ndëgjojmë këtë kalimin e drumsave, tu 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 tu, unë kjo e kena kështu mu kqyrë edhe demek mu nis, që mos mu nis njoni para tjetrit, a kupton? Ja kena marrë dorën, mo, që sa vjetë për na bojnë? Po, a? Ishallah edhe Edhe kur desën e ti e vazhdon. A, pe kallëzojnë emisionin tem 2063-ën, unë e vetë. As bend, as ketë kanë dek. Të në fitnes. Të ushtru, A alo. për, a për babukën të, sëm, të më sëmron men kush është, ai qaq i vjetër i shkon. Po thu, kum pas dikon që e ka pas emrin babuka. Ej, Luxori. A do marrë Kur? në Luxor? A ka në A ki- eveniment, a? Po. Po, non stop kanë ata Po, vi. kësi organizime. S'po thirrje për hotel, po kështu, edhe i kanë ata. Do me e të mira edhe... A ki? kom çka? Pasaport. Po, a, se veç me letë njëftë mund është me i Maqedoni. Në Bllac, Stanin, aty më ki. si të kalon kufini në anën e djathtë, Luxor Hotelin. Mos e leni pa vizitu. A Tuborgu, sonte s'kom vesh kurgjo gjelbërt, se e kena vetë Tuborgun këtu të gjelbërt, edhe birë ma të mirë në rajon, në, nuk ka, edhe nuk ka me pas. Po, kur të kombinon qëto me student mixin, Bollun t'jo me kësha qelë një, po po më bërtet ajo forca, po thot kejt pihani. Që ato fara? Qëto, po qanë? cilat? Që qanë? Qëto kena? Po. Qka s'ka këtu mena, apo doni edhe ju? Me qelë. Por zotin. A, që? Ama nalni mikrofonat se njëni aty, këto hongër, të në s'ka. Unë me qelë. Po. Edhe, reklamimin në aeroport e ki ti. A e mon men? Po, qysh jo. A e mon man? Në man. Këtë bizneset e Kosovës, po ashtu edhe ato të diasporës, mundeni me reklamu në aeroportin e Prishtinës në numrin 049 165 444. Bravo. E kom mësu qëto. Une i kom do vica qëtu, tha i vetmi rast, tha, kur kom kesh, tu kajt. A ju ka ndu nërë, në din, tu kajt edhe mu tu kesh. Tha, thash pse? Tha, o, kun më reke baba me kajsh, tha i bishim pantullat. A din se ai ku të nxit, çku është? E, ta kum qia atë nonë, ta, i bim. Njëna të sjellë, këna të i moj këtu, aty. Ku me dit, s'ka pas baba ki brek baba, hiç. Një do baba që në rinë zullak. Gruja, pja bën burit, shpirt, mi pas 30 minutat e fundit. Në tjetës, çka kishe bo? A din 30 minutat e fundit tjetës, çka kishe bo? Buri tha, kisha bo, tha, seks me ty. Tha, e 29 tjerat? Oh, oh, një minutë. Një ditë le kotla. I kish dek gruja njonit, edhe kish vendos me shku me lyp një gru tjetër, edhe thash kur po shkon aty, p'ju thot, ka dek gruja, edhe po më vyn një gru tjetër, me m'i kqyr fmit, edhe me nejt pak punt, punt të shpisë, aty me nejt gati ka pak, Kur po çohet ai vllai asaj. Tha, ka zë drejt, tha që edhe ki me qika pak. A dhe në kësha si fora, dhe m'i kqyr fmit, punë të shpisa në këne, ka zë drejt, tha që ki me qika pak, po dhe, a dhe në lekë të sene. Edhe qështu, kaq ishte me barcoletat për sonte, e na e kemi sonte një musafir pas marketingut, kthehemi me musafirin e sontëm. Pa humbur kohë e ftojmë në skenën Robi Plakët kur don vetë bendi a jeni gati. Please welcome Tony! Bravo, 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 mirëmbrama, Toni, mirë se na erdhe sonte. Toni, garant Driton, a qysh ke emrin origjinal? Arton, Arton, po. Arton, Artan. Artan, po. Artan, po Toni, se ti në Zvicër, a ke lind? Po, kur i kom pas nën muj, këna shku këna Nën muj, po. Po, muj me thonë, s'kur mu konë që kom lind atje. Atëherë pas kanë udhëtu me kerr, se s'e besoj në po. aeroplan që po, do me thonë, nën muj, ti ke pas nën muj. Unë nën muj, po. Se thash mos mo, në në kur konë, po, se e di që s'lajnë e për aeroplana me Ti ku ke si me lind atje, do me thonë. Po. Shqipen pe fol që mirë, bravo. Në ta më një më, po, edhe pse para bigut e kom pas shumë problem, po tu lexu pak këto asi. Po, aty të shoh që po të goja, po ja nis, po. Jo, po, mirë, tash. Kjo është meritë edhe e prindve, se këta që jetojnë jashtë, a din edhe s'kanë edhe faj shumica se edhe punojnë shumë. Po, Burrë e gru me punu, fëmijët mani në shkollë e sene dhe mani e harrojnë edhe gjuhën, po bravo, super. Toni, mirë se erdhe, së pari. A po na tregon çfarë eksperience ka qenë Big Brother për ty, megjithëse shumica njerëzve besoj që të njohin prej Bigut. Si eksperiencë shumë nice, besoj që edhe ti din se është një farë trampoline shumë e mirë, po unë vetë një sen që o konë mirë, që mu me thonë që Shqipen, atë e kom forcu kogja, se të bje me folë non stop Shqip, po edhe normal pjesa e, e shikushmerisë, edhe është një farë lloj trampoline, por me dalë të tërkonë. Kështu si eksperiencë mrena, Normal debate, sen, lëmshe, që ka shku atje. Lëmsh, shkon që ashtu është. Amo nice, unë e kom dhonë atë temën që kom pas me dhonë, edhe kështu si eksperiencë e kom shiju. A të ka ndihmu? Si regjisor se Toni Që, si regjisor? Si regjisor nuk kom ndihmon, se unë po ma jep atë efektin që në Kosovë mu njiftë si regjisor, mhm. jo nashta si lojtar i Big Brother, po si, për punën tem nashta s'më ka nimu kështu, amo në indirekt po, mu me thonë që okej. Ata, Big Brother i ka nimu edhe ata që kanë qenë në skenë 20 vjet, edhe kur janë po. fut aty, ja jep, ja jep po, një të shtyme, apo kupton një farë një farë refreshi. Po, normal për ty, sidomos, të ka kry punë shumë edhe të ka konvenu. Jo, normal, normal. Jo, jo, unë e din i falenderoj kështu sinqerisht se unë masi jam da, si jam kon i martum përpara. Sa vjeç je më fal? 34. 34. Kur po. ke qenë i martum? Në 20 vjet. 20 vjeç? Po. I ri. Po, po. S'ka lidhje, jashtë, sidomos jo, që ashtu i martojnë, se tutën mos po devijojnë, mos po shkojnë me sena në kne, po, me shqiptare? Po, u konë... Toni ka dy fëmijë. Po, dy fëmijë, po. Vajzën 13 dhe djalin 10. Bravo! Herët. Bravo. Herët. Qa ma bo, ju, qëre, unë jam rrit me ta, si na konë me një mahallë, kështu aty atje, dhe njoh pin 13 vjet, kështu që se kom pas po dikan tjetër, mu konë veç me ta, edhe tani dashnia. Kupton, kur po rake njeri. Super, super, ama mirë që i paske dy thmi që, që ma mu qikën që ma djali me vjelinë, që me vjelinë o djali me tyre, po. Këta kamermonat i kom me një, me një, me një djalë dajës. Ai që, ai që e pa ndru fe. Që ju ka molë pula, me. E, sa mirë, qysh i kanë emrat vajzat? Anisa edhe Arnes. Ata jetojnë në Zvicër? Jetojnë në Zvicër, janë me nënën e vet aktualisht, janë, domethonë, një javë jam këtu edhe një javë atje, shkak i fëmijëve, po edhe shkak i punës, normal. Normal, po. Edhe, nice. Super, se unë mu s'më ka ra fort me përcjell Bigun, me punët e mia, me krejt, po edhe këtu mirë është me ditë se na edhe kemi shikus tjerë janë ata që na, na përcjellin neve, kështu që Mirë që i morëm qëto informata, t'i rujt Zoti fëmijët. Kogja mirë është mm, herët mi kry qëto sena. Po i bon si shok tash, po bon si shok tash, edhe e ki, e kom pas kismetin që ashtu, po nice, tash po më duket vetja, ju bash si prind, po sikur shok mi po, bash, shumë bash. Bash, që ashtu, dhe tash e din edhe po e di, që ashtu, edhe unë i kom dy vojza, 20 edhe 11 i bon që tash rëne, Nëse Santion e kum bo, kogja në pleqni e kum bo, po rrit shpejt kjo rrit. Po. Edhe i thesha Patricit, mos e qik mizë se ki jo po do. Tha e ti këta shike po me djallë dojës. E, pak hajgare, pak hajgare, se qështu është formati i këtij emisionit. Super që, që të kemi sonte këtu. Faleminderit për juve. Na e kemi remën Këtu që 3-4 puntata që thojnë këta në Shqipni, 3 epizoda, 4, na ka ardhë edhe u knaqëm tu bo muzikë, edhe kisha pas qef na me bo një pikë muzikore, derisa Santiona bëhet gati me do pytje, kur kemi folë me Tonin për ftesën kur ja kum bo, tha, a mujna me shty, tha, se unë e kom, tha, një, ti ki podcast, a që ki, është një... Po, ju podcast, po është një farë, një farë emisioni me Spicy, është sikur Hot Ones në Amerikë. Okej. Edhe është me, një, me shkollën e Scovildit, do të thonë me shkollën e djegësit. Për çdo pyetje ose challenge ti kemi hongër, është format amerikan, tash ta bi këto. Edhe pse doshta me marr uh, licencën Hot Ones, po më thanë që janë një 500.000 euro. 500.000 euro e pasë, po, Këshimi për verën tjetër, në shë Po, se një 300 mund ka, po jo që... E, do me thonë, me hongër djegës edhe musafiri, ja? Po. Përgjigj jam i hongër. Jo, jo, s'është ashtu. është për shembull, edhe unë edhe ai, për shembull, musafiri hajmë, edhe tu shku te niveli në fund, aja t'jep halucinacion edhe nuk mundesh mu koncentru në pyetje, po as në përgjigje, edhe janë do reagime kogja nice. A janë special diçka aty? Po, po, me shkallën e Scovillit, do të thonë, me shkolla e nivelit djegësit që matën për profesionalave, edhe shkon kogja, ka fundi është kogja ramë. Amo nice është... Mos gabo me më thirrë se s'di, se s'ka djegës, për me thirrë, thirre qit mentorin violinistin. Amo, s'është që është shumë djegës. Po jo dhe jo, po Amo ta jep një farë ndjesie, Që shumë është nice si eksperiencë edhe që ata që janë kon musafir që i kom pas, thanë shumë i nani diqysh, se që ti me kesh. A të ka ro me thonë ai kush mi musafir, po mi jenë keq se keq që më pi hemorride dhe së më vi. Se këta s'e bëjnë në djegës, po. Besë të qe, qe. A keq që je, thash, pitëna, dhe në s'fol kem që. Qa të e pa ta kuptua, dhe qka që kjo bëtha me hemorride. O, s'po du m'ja përmen emrin do, koleg, do kolegve. U pa të në bo para, para 20-30 vjete. Një darsëm pa të në qëllu. Tha, ulo, ulo, tha që të ofër meja, dhe në karikë temën. Thash, pse apo që është ja, tha, jo, tha, po në s'guxoj, tha, më përta se ju më bo operacion për të, s'po më ishin më ulë. E, vëlloj. Po, dhe. E përshëndesim që ato që... Po. Në është ta kalu se, po. Pa i ka plot këtu të na, që vish këta gjakovarët, s'hekim pik, pik kësaj pune. Ja, femna po, valla. E, mos doli për teme. E, kur folëm, do me thonë për qëtë punë, se apshe, po getë pas në hongër djegës nuk po muj më koncentru. Valla, sa hongra me Tha, bën me, për me, po dhe, ti jenë tu, a? Po, po, po. Tha, bën me ndru, tha, datën, tha, se qështu, qështu, tha, sot e kam edhe, po, po, a po. guxojna me tregu kënë e ki pas? A e ki kështu si? Po, jo, nuk e kam, po s'më varet kur del emisioni. Po, që ato po thëmë mos të, po, mos të ka. Ja, po. po, është një këngëtar që është me K edhe mbaron me A. Kadria jo, po Kresha. Mundet me ndodhë, po. Mundet me ndodhë. Edhe tha, E kam qështu tha, emisionin tha që me hongër speca, tha dhe ajo kogja t'jep, tha kështu a një knis, a di s'po di tha qysh dal aty, thash, bash ma mirë ki me dal. Tha se edhe Santiona e ka një spec që tu një tatu. Po e kam valla, po s'muj me... S'munësh me... S'muna mu desh, krejt. Kjo që i kom gërshon, të në kjo prej jo, në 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 i kena të pytje me spec. Po shkojmë me kongën Jakup Feri, a? Kongë e mirë, besoj që kena me bo sonte kogja mirë qët kongë. Rema edhe bendi Robi Plakës Kudo Vet, kthehemi pastaj mas pikës muzikore. Kongë e mirë edhe kur të ki bendin e mirë edhe një kangëtare si Rema, dalin kongë të mirë. Toni, a merresh me muzikë ti? Me muzikë si status jo, po në direkcion artistik, më thonë direktivën artistike po, ka shumica artistave që kom punu, ja kom punu imazhin, mhm. po e kam si pasion, po kështu si këngëtar, jo, po, a më thirr zemra, po, po. Edhe babin e ka që mirret me muzikë, domethonë edhe në Zvicër, ati që 20-30 vjetë, Është ikonë, domethonë, për muzikat popullore. Popullore, po, popullore. Jo që është këngëtar, po mirret me evente, me sene, kështu që nice. Kështu që të ka marrë najherë kur je kon i vogël nashta me jo, veti. Jo, valla, unë mash që aty ku kom qëllu, a kupton? Po, ja po. bajt naj pije, naj sen e diçka. Amo për ndryshe, ja. E si regjisor qysh të ka lind Andrra me u bo regjisor, qysh ka fillu krejt, a mush me na tregu pak më shumë? Me të kallzu drejt, njerë kum fillu si regjisor, a, okej, kum fillu një si këngëtar, kum pas provu kështu, veç pak. E kum pas një grup të repit, atëherë kështu, Atje, po. po. Pas 15 vjeç kështu, edhe pata pas punu kështu në rroshe, sa në veç me mbledh paret, me shbo një klip. Po, sa ne kallozona ka po, Gjeneva, po, eksakt. atje rroshko, po. Edhe s'ju kallzojsha prindve hiç, se thosha ku me di, sa din, e mojsha si msheft edhe thosha ekskluzivitet diçka. Po, e shkova, e ku shkova aty, E pash regjinë, e pagujta 3.000 euro në klip. Në 15 vjet punova, diqysh edhe e kinë zezë, po n'isha kitë pa ligj, veç me morë qato lekë edhe me bo klipin, andrra jem. Kur pe shoh regjinë këtë këtu, e gja bona sa kushton që ke merë, qysh bëhet që kjo, edhe e kam nisë ashtu. E ki videoklipin, është i postuna? Jo, e kam fshi, është e po. A di që, ta çoj. E ki, a? Muj me pas, po, e gjoj po ta çoj, s'është problem. Nuk është keq. Për atë kohë, kur e ki bo ato? 2008. Po. E qysh, tash më, do me thonë në Zvicër, punon si regjisor, apo? Po, si regjisor, po ma shumë në direktivën, për shembull TV Pub, publicitet televizual. Po. Ta, për shembull, për shembull Nike e ka diçka në... në Do me thonë, mark, reklamat i bon ato. Po, reklamat, 16 sekonda, edhe janë ma të vështirat me bo. Për shembull, kom pasë Stan Wawrinka, tenismanin, për shembull, po. që E, atje me një brand, për shembull, e thirr një një ikonë kështu zvicrane edhe e merr edhe transmeton edhe bën Qashtu, do me thonë ti ki këtë marrëveshjen e bërë me ata dhe po. ja jep çmimin atyre kompanisë. Po, për shembull edhe me McDonald's, u konë goxha nice, kom pas fitu edhe një farë çmimi, si video më e mira, edhe qështu ka, ka fillu tani me, me kompaninë tonë, jena mirë, nëse nuk gaboj një 12 vjet, edhe jemi kështu top 3 në Zvicër, Po dhe internacional, s'është që s'kena punu. Super. Mm, kanë thonë francez atje interesant, janë s'janë një në bë, tha, as me folë anglisht, si që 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 që. Me probleme kam, valla. Ku, ku, do. McDonald. McDonald. S'ki çka ti më, a din me filozofu aty, dieta e Big Mac, a që apo të me morë. Po me kojtë nonën, këtë marrin vesh s'ta kthejnë anglisht. Po, Ta kthejnë frëngjisht. Shumë janë çuditshëm. Po masi janë një gjuhë latine, ma shumë e përdorin për shembull italishtën, portugalishtën, se përngjajnë Po, shumë. përngjajnë, po. E si shkojsh, nëse shkon në Gjermani, për shembull ka në Gjermani që nuk ka rrjedha hiç, folin shumica po. anglisht, po zakonisht atje ju. Super. E çka kishe ditë me na knu naj sen kështu, çka të kish me, me thonë dikush, hajde kno Toni. Qa doni? Hë? Qa doni? S'po di unë, nëse... A keni pas naj kongë aty në Big Brother që që aty kështu si që është pi gjumi që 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 t'jetë në vesh anë e sena që... Si këtë, si këtë Po, krejt. Që ke bu hit në Big Brother aty. 8 me 2. 8 me 2. Po. Nëse, me Ledri kom shpesh aty kur na shteshin kush o këtu, kush o këtu, me që ato na kanë po, myt. Po, Po ndryshe unë Si këngëtar jo, po hajde, bojmë diçka, s'po di. S'ja di as emrin asaj këngë, po që bëjmë mirë. Hajde që po t'janë njerë këto që shtu këta. A po? A qështu kështu live? Live. Se tash me CD jashtë. Si me CD. Ja, ja, të s'ko. Jo playback. Okej, s'ka problem. Hajde të kqyrim. Nuk e kam tekstin, po e kisha marrë telefonin. Po more? Po. Cila kongë është ajo? E din a e ki në telefon? Ajde sa mbyti malli. Apo duhet ta nxjerr tekstin? Qe? Ej, mos dashtë të dhe volle me i tash. Ej, bravo pasha zotin, që dora. A kino që në mikrofon? Bendi. Nalë që të mikrofon. Ej, edhe me gatu, edhe me knu, regjisor, Djali i hijshëm po, dy thmi po, me letra të Zvicrës po. po. E kam një djalë dojës, po të ka dhe. Bravo, Toni, bravo, bravo, bravo. A, që tash. Ajde. Që tash, të kqyrim. Efektin e specave. A, kisha dhe në këta. Kisha dhe. Ku, ku më se po kemet. E, veç më, a bani pauzë që të shkurt. Po. Okej. Veç më me thonë që emisioni shumë pas ka vibe loj. A po? Seriozisht. Kishe e ka do mu qu, thashë Ja, të ja. të pyetje. Unë tash kështu mos më ndëry, ama të përgëzoj. Faleminderit Sinqerisht, shumë. ë, Shumë po pëlqen. Vibe edhe Santionës më prapa skena i thash thash goxha nice. Edhe si ju si profi, si sa ne po direktiva friendly po më pëlqen. A përdën është night, late night show, a din edhe këtu s'ka skenara s'kurgjë hiç. Nice, që kjo është interesant. Po dhe ma spontan. Ma spontan edhe në varet kur po qëllon musafir që edhe ti je i rritën jashtë edhe je, edhe je djalë pozitiv. Thashën e me atë djalin e dojës që më do që je interesu. Santiona është u bu gati që të me të farë pyetje të këqyrim çka qysh tek. Interesanti. A jena Gati janë? gati. I kem na do që na jeni gati këta po, ju hidh për zgati, atë do që si farë... Toni, a ngon babin për gjithë çka? Jo, normal, duhet, ë, dhe besoj se çdo djalë fëmijë, po. ose çdo prind duhet me pas, domethënë, si bashkarina im gjithë, edhe fuqit ma të maja që janë, domethënë, janë njerëz që janë me familje, a kupton që normal. Që janë të lidhë, që Po, a qartë marr bashkëpunojnë. vendime vet? Po, se e di ku i Jo, dëshme. fal, po jo. Se çka ka në sen, se unë seriozisht jam Po mrapa ke me. di ti pse Jo, ne e veta, dita pse. edhe Po, a? Publiku e dim pse veta. Jo, okej, a bën me shu? Po, se unë s'kum mri Jo, me këshyr, thash. A di shukon, qërën në fix, se po folim pak. A e ke qi o vllok. A osht ty mua bëti ndaj sen? Për big që për që ndaj sen dhe për ndaj femën, apo? Okej. Po, është për një, po, okej. Ë, kur jena fillim, okej, ë, ke, ke loja pak me bijën, ë, si zakonisht dës me ime lujt, a kupton vëlla, shkurt e shqip. Po prindët e mi si që mësu, më po mu në ekran ose diçka, e unë i pata pasom, nëse bëj diçka keq, në zero, a kupton? Po Shkurt se e ti shqip. aty dikur harron edhe, pa, e di që është ajo ndjen edhe po. Po e kon edhe ti me një Qashtu një emision që si similar. po. Edhe, uh, po më thirrin dhe në trevim, tha, e kemi surprizë, thash, okej, nice, e din, i vetmi banor që s'ka ardhur se keq atë friktim katër, në katër javë ose pesë javë të para, nuk e di sakt. Thash, okej, nice, thash, mu i privilegjum, vlla, o di. Edhe pi nxjerrin banor tjerë, unë e vet aty, pesha hapa në hapa, e kam E ke diktu, njohur që baba. e, thash, e Babi me ka ekran bojka. baba. Kap, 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 Ka qashtu hi, është. pa, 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 tash, edhe e kom sill kryt, ka, da, ka, da, da, gjithë, okej, nice. Mirë. Qa kom bo me bo që jorë? Valla, i tha, e, kam një mesazh, thash, okej, nice, unë të e prit diçka, ata, valla, i shikon të thy televizionin, të më bo mu, a din, tha, ku, ku, qa, bo, Tjerën, ata tha, që bini, të të ma pru në televizor. shpi, a vede, si sa në Nejse, tani erdha aty, tha, me bijën jo, me Elionën, në thojza, po, a din, thash, o, a din, meta, as kështu, as ashtu, as qysh, ma u pitopin ketë. Realisht. Ama, Ama ndoshta se ka pas edhe Jo, be se ka për- pas me për- qëllim. apo Se ka pas në me naj farë qëllimi diçka, po ku- ti ki edhe dy fëmijë, Po fix. edhe kur del shtëpia aty, A mos Bë që çka dush. mësu me televizion, se unë edhe kom pas shpjegu me një emision tjetër që herën e parë që unë e kam vllauin këngëtar, okay, e reper, ai kur ka pas dalë herën e parë në televizion, s'ka bo diçka keq, po veç fakti që në televizion na jena konë, oh, a kupton? Po dhe se E jeni ta farë jep një farë- stresi, qashtu është, po dhe se Edhe ki qep me po fillimet- mas mirë, po, e Edhe, kuptoj. edhe që, që ky sa nuk konë, që dishte me thonë Santiona, e ngon babën se ka ardhur kishe, ti bën e këto, bën e këto, a kupton? Ani, masi i merr vendimet vet. Po. Me kënd kishe dalë në date, me bijën a me Elionën? Në date? Po. Po, e- unë e kom Masi bo një merr një date vendimet aty vet. mrena. Kom bo një date një. Jashtë, jashtë. Jashtë? Ishte mrena. A, Date, ë, s'muj me thonë që Elione bëj. është e bjonde pak Po. e çike re e Gjermanisë diçka, po? A duna pa tjetër njënën me zgjidh? Po. A, Okej, ajde, po, po këshyri me, me dhonë një përgjigje pak ma saktë. Eliona normal që ju se është e ri, edhe unë e kam një farë ë, menimi që do të më rujtë. Sa vjet i ka ajo? 18. Se di. E ja, ja, 18. Ase nuk është ti e dim, fort mirë që... Qërë, nëse e mrin brovën e derës, ajo gjatësi ka, 18 vjet i ka, me ligj, po, Okej, me ligj po, po... dritën e nal me, me kom, Më dhëmë që është edhe ligji moral, a kupton? ja qashtu është. Edhe Se ti- unë s'mojta, me bijën edhe aty ligji moral, me thonë që s'moj me zgjedh, po. Ti shkon dikush tjetër, okej. Po, dhe po. Me bijën s'guxoj. Po, dhe po. Me bijën s'guxoj, kere, e të nëzo. A e ki najkon pikëdobt? Pikëdobt? Hala kështu, a të ka met najkush pikëdobt? Kështu mrena në Big, a? Po. A, po thu... Mm, Pikëdobt, jo. Jo, pikëdobt jo, po unë kisha thonë personalisht pikëdobt i kam fëmijën, nëse është ajo gjo normale. Qashtu. Po në Big, Tjetër pjesë. pikëdobt... Që të ka met zhik në një, a din përveç këtu me dyjave. Kush ka qenë këtu me dyjave? Jo, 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 realisht jo. Jo. Jo, bile Santione e di fort mirë që mrena aty është një farë një farë ambienti që mo as nuk i menon këto Të sene. bjen testosteroni. Ekstrem. Do të thonë, Ekstrem. pasha zoti kur jam dalë pi fermës. Ti e din. O, të mur molli për një dele se pa të ka zej, me të këm pas një farë muhabeti. A u mirë që pe di që të bje Pasha zotin, se e din që s'munësh, e din që jenë kamera edhe ma ne të bjen krejt. Kur jam dalë pi aty, ti më shku në hotel, thash, Ti që i në unën të më shaj bile, a din? S'kish kurrfarë interesimi veç më këshërë, kështu, kështu, kështu. Ku në më shumë se... Ha? Çifteli. Televizore për me shpuzore, se më dojnë e ti aty me bijen. E të thiri pa me të thash. Qëre ti unë? E vërtetë që ashtu është. Hajde shkojmë edhe me një gjekst i Jo, Gjilanit. po du me ja bo do tjera. A ta ka thy najkush zemrën? Po, normal. U kon një Veç lidhje... kush të rëmë, dikush si Ja. s'është. Nuk është e pjesa e ish se atë jo, po para se me më begë, e kom pas një farë lidhje të shkurt, edhe normal tradhtia sane, aty e raport që kom një vetën, dhe më thonë, ua, se se s'kom pas rast, unë 14 vjetë, I kun... martesë, unë si kom po këtu sana, kupton. Kom donë mas martesë, unë mu daf mu një me dikan, Sa, okej? sa direkt edhe sa i drejt. Po më pëlqen shumë, a ka qenë e huja a shqiptare? Jo, shqiptare. Shqiptare. Edhe, a din që kjo është fatkeqësi, Po. kupton? Se atje Zvicran zakonisht janë shumë lojal. Kështu edhe me kulturë, po edhe edhe si shtet, do të thonë janë 700 vjet, vetë shteti Qashtu, ta zënë që qashtu, janë, do të qashtu, thonë në janë mes dhjetë veti edhe nuk i kanë këto menime. Po që me bo ose lakmi ose diçka janë do sene A i ka po- pengu mos nashta që ke qenë i martume edhe që ki fëmijë? Jo, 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 s'u se ka në është- ajo pjesë, jo, jo. Po veç se ka shku me eksin e vet, jo kanë do sene ë, edhe Qysh me do që sa ka të drejtë, qenë shumë puna, ma po? mirë që më ka ndodhë, se tash jam shumë ma rahat edhe na, si jeta po të përplaske me do, do sene, Bravo. po qa me bo. Nuk e dim kush ka mujt me kon ajo, kush do kofte ka vendos ajo, po si djali drejt edhe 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 të bukur edhe me tëna të mirat, pas ke gabu. Nëse të na përcjell piçkën e në ta qije. Që edhe një pyetje du me ja bo. A Jo, menon jo, mu qëto martu pyetjet e prap? tjera shumë janë të pëlqy. A po të pëlqejnë? Ë, A mu menon martu? mu martu prap? Ë, Me menu, ë, nuk e kom pas menu, a kupton se amo po, ne tash unë s'm bona preft Me bashkëtu fëmijët i pas, me bashkëtu bre. Me bashkjetu po, po dhe martesë, normal që çdo, nëse e merr një femër, unë tham mos me marr në qafë, normal që martesa është për çdo femër ëndër, kështu që unë normal që jam personi që ja realizoj ëndër, se edhe mua dhe çika jam kam martu, nesër kisha pas qef që edhe me pas një darsëm. Kështu që nuk më pengon në martu. Po dhe, shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë, matematikë shumë e thjeshtë. Po, bravo. Ketë që se pas na përcjell Big Brother, se s'kum pas mundësi, se isha, isha bu nervoz dikush me, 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 ta, me ta kthy fjalën ty ja najse. Çfarë djali i kulturum, i Po, shumë- drejti shumë dhe jashtësishëm, i ars, po de. Edhe na një. Po një të na. Na ma be atë të bëj edhe një pshtë. Hajde. Po një një vetë. Ja, mos sona të lexu pisvis. Po një një vetë. A je xheloz në lidhje apo jo? E jo, Si je? hiç hiç fare. Kështu që A e din që do femna kanë qef për me konë moshkën me pas xheloz? ë, E mi unë- maltretu, unë e i mi anë i këne. kuptoj, A e din po. ti? Nashta që je që ka që i mirë dhe që shtu anë i këne, aja ka zgjedhat u shku me atat ekstin. Valla, që besoj që xhelozia është një smundje. Normal që xheloz pak ë, Po dhe po, janë deri dikon krejt, ashtu po. Po xhelozia nëse e, e, e ushqen i natin, e për mu nëse u ushqen i natin, do të thonë mos met kurrgjë fare aty. Edhe unë e tham që më kon një, një martesë ose një lidhje e shëndoshë, normal që besimi është sa një parë. Qaq. Edhe Si besimi të s'do me ta sheh, thy kërkosh. Kështu që xhelozia nëse rrjedh, Rrjedh shpesh prej inatit, jo prej shkakit xhelozisë që ke bo diçka, se s'jam tip ashtu, kështu që nuk reflektoj në këtë mënyrë. Po, sido qoftë, unë muj me kuptu edhe xhelozinë se është ta e pak spicy atë senën, okej, më varet. Më varet qysh do. Një xhelozi e bukur, okej, amo xhelozi kështu e teprume jo. E, u rrnofsh për jetë. E të qefsh gjithmonë, o vlla, se djalë i ri e pasha zotin, po. A, bravo, sa mirë u përgjigj. Amin. Na pe knojna edhe një kongë, sa e një ju qëtu, kthehem ani edhe një gri muhabet edhe mandej e kemi pjesën më të bukur të emisionit nga hepsi, robi, pulat e robit, a? Robi plakët kur të Pulat plakën kur të vetë, jo, po shme. Qe mikrofonin Rema, se pa mikrofon ty bën mujtë me knue. Se ne janë i mirë. Hallall t'koftë Santion se fort mirë e ke knue. Eu, eu, eu. Kemi fillu me do kongë pak popullore kohën e fundit mi shti se qërë njerëz t'i dojnë. Edhe na mujna mu bo amerikane, angleze, me knu gjithçka, po kur vjen puna një, një fest, një, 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 një... A ki po, krejt lypin popullore dhe dojnë qështu artistat muzikës shqip folk. Qa ka të e? Qa ka tash përveç këtij emisioni që të xhirimet që je tu i bo në Kosovë, me diçka tjetër s'po mirresh, po, po, po kjo jo, si... Normal që fokusin e kam njerë këtu për, për mos mu defokusu tjera ka, po unë edhe mirrna edhe me videoklipe, me regji, domethonë që shkallzova këtë punën tem, nuk e nali. Tash projekt të ri, po, kam me ardhë me një tjetër emision, se unë edhe shkruj emisione, e kam kështu punë. Besoj kë, besoj që në shtator të vitit tjetër e kam veç të nënshkrume, që vjen me një koncept tjetër. Edhe me një koncept tjetër. Po, ajo pak ma ma ndryshe, po për për ndryshe Spicy po më thirr zemra. Po dhe po thirr po do me nejt qëtu njerë. Po mirë, ashtu me videoklipe po i kam do projekte që i kam me do artista. Këtu në Kosovë? Po, po, në Kosovë. Po Ekipën e ki këtu? Ekipën e kam në Zvicër, po tashti mas jam me një kompani që kom nënshkru, domethonë, me Unimën, po, përshëndesim. A mujna me ditë sa është çmimi një videoklipit, a varet çka kërkohet aty, a çka lypet, apo? Unë besoj që çmimet nuk, për me këtu modeli ekonomik i, i, i videoklipeve, kitë ndryshe sikur atje. Shumë atje shkojnë sa kushton me thonë dita, sa e merr një punëtor, varet çfarë ekipe edhe çfarë projekti. Unë nuk muj me dhonë çmim kështu. Qa ashtu? Po këtu, kur kum hulumtu pak, këtu ish minimalja 7.000, po janë, s'ke dhe tani... Po Qa ashtu? Thash, okej, pse 7.000, me ditë me shpjegu se klienti po, po të pagun. E, përndryshe, po, kom bo projekte, mbi 200-300.000 euro, shodim pa, pa pikë po, problemi. Po, po. Se ti një stan Vavrinka nëse e thirr për shembull 30 sekonda aty, ai i merr 100.000 euro në xhep, po kupton? Qa ashtu, veç Nuk është që i marr 200 milionë, se ma ndryshe, po. Harxhime. Harxhime, do të thonë, fluksi është ma ndryshe. Qa ashtu është. Shumë mirë, na po vazhdojmë me rubrikën Pulat e Robertit nga Hepsi, kthehemi pas pak. Kanë kalu kogja jo prej hapjes në Gjakovë, a, a, e han hepsin ajo? Po, more. Ha? Edhe janë ma të mirë. Por zotin? Po, valla. Edhe ma herët në vete për ta diçka, Po, ha? po, e. Një numër kontaktit, ha? Ani, mund është edhe mirë qitë pak qasi Po, speca edhe me hongër heps mësafirit tu, ha? Ej, po, Si po. jalapeno. Po. Kjo rubrik është pulat e Robertit nga hepsi. Okej. Kena me aktru. Nice. Buhëm kështë po folim me të tash. Kush na thirr, na tash e kuptojmë. Santion, a e ki ti për Tonin? A t'ja bëjmë të parit Tonit, A a a pe bëjmë... Ajde bëma mu Toni, leza ma mu që kush ka me më thirr mu, ta Okej. shofim ta bëjë në i pari. Robert. Në telefon të thirr një person me të cilën ti ke dalë s'di sa herë, po e ke kuptu që nuk po të ecë mo me to. Që të sen e ka kuptu edhe që ky person edhe thot. Po e shoh që nuk po i jep krahje raportit ton, masi me fjalë nuk po më tregon, tregon me një kongë. Qa po bojna? Qa është puna e raportit ton? Qysh ja bën? Menjëherë, ja, me njëherë. Qika po dën një përgjigje, po përmes kongës. Alo. Po. Qa ka të re? Qa ka me pasë me mu si e? Pasha zotin kong, përmes kongës me të kazu që ka të ndodhë mes neve, ha? Oh, E, mëre doj, mëre doj, atë kaj, vere vriskin e ta qoj. O ti je super qik, super femën me tëna të mirat, po, kur nuk shkon, nuk shkon. A di që kemi na fatin? Që që të e konga së ndjetë? Krejtve fati ju buzëqesh, e dashuria ju shkon gjithqysh, Po dashuria në mes nesh, është. hiq kur qysh, hiq Hiq kur kur qysh. A e kuptove? Ka jema vonë, Loq? E mirë ke. E mirë, Shumë. e mirë, po... S'po S'po një shkon. aktor i fortë. valla. Po sha zoti, kur, kur të kona e ofertë diçka për Qa në të film, menova? Nice. Si si Jason Statham pak kështu. ama f- me frangjisht kom problem. Ej, ë, unë e kryva. Hajde lexoja Tonin tash të të këshyrim. Hajde koft. Tonin kush të tjerë. E veç pak Se si si heps. shkisë me tjerë. A, A, heps, pritëm një. Këta janë boba. po la. Toni, Po. në telefon, thirr bia. Hajde, Edhe po. të kërkon me dalë me të në date. Qa i thu? Që me njëherë ja qeli edhe Edhe kjo. shpejt thirr ajo. Po. Alo? Vija? Ç'kemi? Mirë ti? Manjaku Don Bosco. Manjaku Don Bosco. Po bija e di, po unë jam pak i zanë këto te Roberti. Mas emisionit. Mas emisionit më është me thirë, s'është problem. Po e di që nuk më ki fikse mu, po e ki tjetërin. Thërëm kur dush, s'është problem, ta rregulloj. O, lo, këta t'jashtit, Tu që fërë ka diçka shtë në emision. këta t'jashtit janë qështu drejt, lo. S'm ka fikse mu. Ta dihet. Ka dikën tjetër. Edhe tash, edhe, hajde, apo dalim, jo. E, s'ka aty. Jo, e ki pëlqy dhe ti. E ki pëlqy dhe ti se... Ku jetu i Po. Jasen? Në qëta? Pak bë, a bën me kërkue? Jo se javën e kalume, kur këto që i kanë këta, ato të omlet. Qurës. Qurës. E të bona qurë edhe ne. Qurë. E ngush, ato i hajnë, jo, po, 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 me, po më friten, i, i nlysha në ato me karamel që është, po shkon. Te na i thujnë qurë, amo në Shqipëri, sa një parë që kom mësu, Pi thyshin gjel deti, unë sa në aty në beg. Qurës, ha? Po, qurës pi thyshin gjel deti. E gjeli deti si ishe ti, qura e zona. A bëj kjo gjerë të mana, gjel deti, gjel deti, unë sa në pa kuptu. Po, dhe thash, qa, thash, aja që bën, po, thash, a, qurë. Për, për që to, ani dhe, ka kjo një farë, adin kështu një po, farë logjike, po, jam çudit, Gjirafës qysh p'i thojshin atje. Lopë. E gjirafa që ishe ti. Ka unë ajo një thënë gjo. Ajo psa e gjota, ajo po ketë lopë ishe. Aj, ku ku no. E, Robert, kështu, ti s'un veti i kajt jam. Me prejardhja? Pasha zotit qëtu që po folë të diçka. Mos je Ferizaja Anamorova. Anamorova është bravo. Amo dhe Shkon edhe me konceptin e emisionit, a kupton? Është një katun e ka një emër kurgja të veçantë. Po, është zotina i atij e ti, i Muçibabës. Ja, ja, pa, që si stili? Që si stili? Haj, për cilin... Gjylekarit. Gjylekarit, ja. Bravo. Janë disa emna të fshatrave të katuneve në Kosovë që janë pak funny, po Gjylekar ka met. Se di qysh kanë met këto emna, bash më Qyre, këna dasht me ndru, po gratë janë çu protestë, a? S'kan dasht. S'kan dasht, po dhe. Lena se si peshojmë këtë tabelën të, po na vjen me farë disponimi. Po, la, në qatë katun me pas emrin Gjyl, po, dikush. A mo historinë, e din historinë e këtij? Jo, se di historinë, ka zëna pak. Historia e këtij fshati, masi u konë perandoria Osmane, Ja kanë lonë këtë emën se e ka pos Skifteraj ma herët. Që shfara e mirë, po, Skifteraj se u konë, domethonë, lugina ku i kanë rrokë Skifterajt, oke? Domethonë, para 500 vjetë. Para së po. Edhe janë manuskript, domethonë, se është një ndër fshatet ma të vjetër në Ballkan. Edhe, ku kanë ardhë, domethonë, turqit e kanë lonë Gjylekar, se i bje lule borë. A u kupton? I bje lule borë. I thujnë borës në po. turqisht, bravo. Masi kanë pos, domethonë, atje në katun tonë, Na jemi të njoftur për bostan edhe për bujqësi e qësi sene, edhe thojnë që e kanë lënë lule borë se aty edhe insanë në meshtit thojnë del, a kupton, që që është toka pjellore të mira. Toka pjellore, po. Po fal. Edhe i moj ka met, domethonë emri Gjylekar. Unë kisha, unë kisha pos, unë kisha lut vëlla me ndru me këty që she paska pas skifter. Ama e ka tash, e kanë bo, po. E kanë bo, po tash ka met me vjetrën, po. Qa me na met lopi, boll na kanë met pse në për të për edhe emnat. Po dhe se tash si për me, të edhe Atje e ki në Itali Peskara. Qashtu është. Po vallaj, se kur i patëm vllezërit Mziu, ata janë 5 vllazën, thash sonte kemi mësafir Peskara. E këta, a, qysh me përmen, thu se unë s'kom përmen karë këtë heq, po, këta nisën me kajtë, këta të bendit. Edhe, është ai qyteti Peskara, dhe po ata, në italisht s'do me thonë kërgjo. A, nuk e di. Atë nuk... S'kum hi me këshyrë, po... Italian karë nuk i thëjnë, karit. Edhe peshit, si kanë pesh, që është oh, numri pesh italisht? Uno, due, tre, quattro, cinco. Cinco. Cinco cavalli. Kështu që, për të na keq, se turqelit si kanë menu këtë sene që... Po dhe na dëmtojnë. Na dëmtojnë, po. Mu që i boba. Qijet, në unë e qijet, po, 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 po. Aman, aman, ndroni qëto emna. Se po një kërë që gjina me neve. Edhe, edhe na e kemi prejardhjen, domethonë, babgjyshi jonë, Vërban. Vërban, Vërban, a? Po komunë e Vitis. Fiks, po po pedikon. Sadovina, Vërbani, po dhe kështu po, që... Sadovina, Pozharani... E, qashtu, kështu që na kokëm... Po. Po, Peqin. Edhe çfarë emri, Peqin, jo dhe s'Peqin. Shumë kisha flejt me ty ku i shike, jo dhe për me flejt e kom njonin në shpi. Që dënë me më qi, që e kujni, po, ajna të qërua një bëna një allal, Santiona, po të me ta me të thirë të kush ajo? Jem lodhë. Je lodhë, a? Diaspor, edhe ju, kantonin francez aty në Zvicër që jeni. Gjenevë. Gjenevë, Lozon, keqat e kopa janë ena, sa rrushi është. Au. A, va, va. Me një djalë dojës tem, po neshim që aty. Po dhe qaj shpesh e djalë dojës. Si shpesh po shkon Si shpesh, po ja, bash tri patëm shku që aty, u patëm lidhë. Qysh u kthy me, me mo dërësh, më e, me. Tja është ish botë. O, lo, si ti pi djekstit, që shbush, atje dielli, dielli të më kishë rokë, kry, t'ja, pështeti. Natën e mirë, Shifemi të premten tjetër. Faleminderit.